Da, dhe këtu, qeveria nuk ka asnjë merit, as nuk e kanë ndihmu atë sektor privat me ndonjë politikë më të mirë, ja u ka rritë kostën e energjisë elektrike, ja u ka vështirësu jetën me burokraci më shumë, me kontrola më shumë, e kështu me radhë. Domthonë, kontributi i qeverisë në këtë rritje të pagave të sektorit privat është zero. Jemi në fund të këtij mandati, a ka diçka sipas jush të mirë që ka bërë kjo qeveri, shto këtu faktin se ata po krenohen edhe me shtesat e fëmijëve, po krenohen edhe me sovranitetin që e kanë shtrirë në veri të vendit? Tash, të shtesat e fëmijëve, nëse e merë si shifër, dhe më thonë, e kanë përdorë, e kanë vazhdojnë të apërdorin, po se cila prej aty në familjeve, së djetën, unë vazhdimisht për përmendi rritjen e qmimeve, pra edhe pësi kanë marë ato shtesa, kanë shku, për shambull, kur i ndajte herën e kalume shtesat, pjesa me e madhe ty në shku në faturen e rritun të energjisë elektrike, pra efekti netë në këtë politikë është zero. Ne e qeverinë nuk mui me matë me emocion, a je i mirë apo je i keqë. Ne e qeverinë e masi me rezultate. A ka kriju rezultate pozitive, apo nuk ka kriju rezultate pozitive? A kriju e në veri rezultate pozitive? Ne duke mund duken, në mund duket sovranitet, në realitet është ma pak sovranitet se sa që kemi pasë. Po nuk i prezencë të institucioneve faktike, ka dikun simbolikisht ta shapjet një zyre, vendosje disa plakave. Qa do të thotë prezenca faktike? Të kesh sistem prokurorial, të kesh sistem gjithësor, të kesh policit regull, të atje mështë të detyrash vetëm njësin speciale, të mështë këtë do me thonë nevoj që atje këforit të vendoset, barikadohet, gati me pamjet në gjajshme, si kërë në periullën e pas luftës. Keni duke folë për trajnimin e ditëve të fundit? Po tash, edhe ata sigurisht në politikat e vetat të komunikimit e qujnë edhe trajnim, po fizikisht... Pra nuk është trajnim? Nuk jam për me kontestu që ka thëtë këfori, po jam për me të regu që në realitet faktik aty ka rritje të prezencës këforit. Asë nuk e thamë që ka ma shumë, këto ditë, përshka këte trajnimet asë ma pak, po biznesët që janë hapë në veri, ka biznesë private që shqiptare me pronar shqiptare. Nuk shtrijet sovranitetin e sa hapën 2-3 shqiptore ma shumë në veri. Sa duhet? Po jo, nuk matët bërke, nuk është qështje sa shqiptore hapën, është qështje a ki shtetë të Kosovës, a e respektën qytetari i asoj pjese institucionin e Kosovës, a ke arrit me integru qytetarin asoj pjese në sistemin tonë, a ke arrit me josh me politikat që i ki. Nuk është qështje e sovranitetit, qështje e veprimeve administrative dhe policore. Qështje e sovranitetit është kur ushtrojnë faktikisht pushtet në një pjesë dhe qytetarët e asoj pjese janë lojal nda institucioneve të Republikës e Kosovës. Kjo nuk është arritë. Zotë Rikuqi, falëndire shumë për kohën, do të kemi rastin të bisedojmë për tema tjera në vazhdem. Falëndire shumë. Ndërkohën, ndjekim një kronikë që ka të bëj me këmgulli.